Unë ti do ikësh fare. Kush e ka mirë? Ti do ikësh fare. Mirë ka Kristi, Kristi. Kristi. Po, mirë ka Kristi. Ça ça ça. Tamam, ju ushqeni historinë e krevatit. Ti shko te Kristi tash. Ju ushqeni. Shko te Kristi se Kristi të mbajti mrena. Ty të mbajti mrena Kristi. Po i ka ti t'jap mua vetë. Krevatin ditën e dytë i Kristit. S'ke për të kalu, jam unë këtu. Pa e sëre fli gjumë aty poshtë me Anxhelën dhe mbylle gojën e burrë. Se këtu mrena rro kot. Falenderoj Selini që t'jep të debat. Po të mrena, po të rroj të mrena, nuk rroj kot. Po ti e ha bukën kot. Selini ti e ha bukën kot të mrena. Falenderoj Selini po. që flet për ty. Selini pra të doli. Ka nxjerr dy herë prime Selini se je bo xheloz. Ti për të bo Brikenë xheloz me Selini. Unë kam shoqe xheloz dole ti. Çike shoqe ti më. Çike shoqe ti më. Çike shoqe ti, ke shoqe ti. Janë shoqe. Ti je Kurse ti dole xheloz. Ti flisje për mua për cepare. Për çfarë flit çon? Ti flisje për mua për çfarë? Po ti përmeni emrin tim. Për çfarë pra? Po për çfarë? Ishe xheloz për çfarë? Ti. Se flet ti më që më thumu je i poshtër, je i dashuru. Ti. Ishe vetëm me Selinin. Po ti më ti, ti o idiot, se thosh se je i dashuru me atë. Idiot flit me shokët e tu jo me mua. Me ty, me ty po flas. Ja idiot je. Ja debil je, ha, çfarë do bësh? Pa çe ignoranti i. E ignorant jam. Je shumë i Ik tash, dil për jashtë. Del me Selini flet jo po Mateo, jo po pse hëngre kjo akullore. Jo po Mateo, jo po ky, jo po ai. Pse kjo akullore Mateo Selini, pse? Po normale mër se fut, po fut, po fut do të veta të do të tuja. Po ti s'di lidhesh. Po ti je shpifsirë. Ti je shpifsirë. Faleminderit.